Kohët e fundit është bërë gjithnjë më shumë i pranishëm problemi i gjetjes së eshtrave të personave të pushkatuar nga diktatura komuniste. Televizioni shqiptar i ka përcjell këto ngjarje që prekin një shtresë të gjerë dramatike të shoqërisë sonë. Drejtori i Institutit të Studimeve të Krimeve të Komunizmit, Agron Tufa, në lidhje me këtë dukuri sqaron. Instituti i Studimeve të Krimeve të Pasojave të Komunizmit ka disa projekte që do t'i qaset problemit duke sensibilizuar dhe duke bërë thirrje vetë aktorëve që kanë marrë pjesë në këto tragjedi që të mundësojnë identifikimin e vendeve ku janë pushkatuar viktimat. Por nga ana tjetër, duhet që të kombinohen si dokumentat kur ato ekzistojnë nga Ministria e Punëve të Brendshme, si personat vullnetar që ofrojnë informacionin. Duhet vetëdijsohen të gjithë pasardhësit që e kanë këtë informacion, pasardhësit e ekzekutorëve. Televizioni publik shqiptar ka përcjell vazhdimisht gjetjen dhe ritualin e rivarrimit për viktimat e komunizmit. Problemi i prehtë mbetet akoma gjetja e vendeve ku janë pushkatuar këto viktima. Është një dukuri tragjike që përfshin mbi 3500 viktima që nuk u dihet akoma varri. Sigurisht që ndjeshmëria e familjeve të viktimave është shumë e madhe, pasi ata nuk kanë ku të ndezin një qiri, ku të vendosin një tufë lule mbi varrin të dashurve të tyre të pushkatuar në mënyrë të pafajshme. 3500 persona, eshtrat e të cilve nuk dihet se ku janë varrosur, kërkojnë një vëmendje më të madhe, si nga institutet e shoqata të ndryshme, si vëmendjen e shtetit, por edhe ndjeshmërinë e shoqërisë sonë.